Ta çojë gjykatë supreme, duhet ta çojë kërkuar pra. Se një ka kërkuar gjykatë supreme në orën 2 të mëngjesit sot që do ta çojmë që është në gjykatë supreme, nëse. Ai tha maybe, ndoshta, në kohë tani është zyrtare, ka që të shkojnë gjykatë supreme, duhet të shkojnë gjykatë supreme të shtetit përkatës, në rastin tonë të Pennsylvania-s, po. Nëse ka një çështje gjyqësore, se mund mos ketë. Tjetër, nëse nuk përmend gjykatën supreme të Pennsylvania-s, është gjykatë supreme. Nuk shkojnë drejt, asnjëherë nuk shkon drejt për drejt. Do shkojnë gjykatën supreme, pastaj shkon nëse ka shkap. Apelohet. Deri më sot vetëm 2 herë ka ndodhur që presidentin të zgjidhet me vendim gjykatës supreme, 1886 dhe viti 2000. Nuk besoj që këto zgjedhje do të marrin verdiktin e fundit në gjykatën supreme, pavarësisht se përbërja e saj sot është në favor të Trumpit 6-3. Nëse shkon, unë besoj se antarja më e re e asaj gjykate nuk do të marr pjesë në votim. Në fakt ajo e bëri këtë në një kompromitohet të rënd, nëse merr pjesë dhe ata katër që do të jenë do ta zgjidhin çështën në mënyrë të tillë që zgjedhja do të njihen. Ky është ajo çfarë unë parashikoj të ndodh. Sepse do të ishte një barrë e madhe, një përgjegjësi e madhe morale, politike, që t'i japje shtëpinë e bardhë atij që nuk i ka fituar. Problemi tjetër i madh që mund të qenë, nëse Biden do fitonte me 10 milion vota të votës popullore dhe sistemi ekzistues i kolegjit elektoral do zgjidhte Trumpin president, atëherë kjo patjetër do çonte një diskutim të madh për ndryshimin e kushtetutës. Sepse janë bërë deri më sot rreth 32 përpjekje për ta ndryshuar kushtetutën, për ta hequr sistemin e kolegjit elektoral, sepse është provuar që nuk funksionon. Edhe kanë dështuar të gjitha. Ajo do të bënte një diferencë të tillë, 10 milion më tepër vota, por ne beshojmë që është e njëjta diferencë në votë popullore, njësoj si Hillary Clinton, 3.2 milion, ka ishte ajo. Po, se patjetër duhet të vëmë në diskutim institucionet. Pse duhet të themi që po vajtin gjykatë, gjykata është në favor të atij dhe ai do ta marrë. Pse patjetër duhet të bëjmë patjetër këtë lloj. Po, sepse Trumpi dihet publikisht, botërisht që nga 9 antarë gjykatës supreme, 3 ka zgjedhur ai. Ja, po, i ka takuar me ligj që ta bëj këtë gjë? Ja, këtë fundi mund mos e kishte zgjedhur. Po, ai ka takuar me ligj apo ka shkel ligjin kur e ka bërë? Po, atëherë nëse ka bërë një gjë të ligjshme, pse? Po të ishte një demokrat dhe të kishte bërë po një gjë të ligjshme. Ata nuk janë robot që veprojnë sipas të bërë Obama. Janë njerëz. Ore, në vitin e fundit kur e bën, nëse kanë respektuar dhe nuk e bën. Nëse kanë respektuar ligjin dhe janë brenda ligjit, ti skepse diskuton këtë mes dhe skepse bën diskutim. Pra ne ju thashë që në fillim që në rast se do t'i marrim si shembull këto zgjedhje dhe këtë popull që bën këto lloj zgjedhjesh dhe nxjerr këto lloj rezultatesh dhe ka dhe këto lloj mekanizmash, ti marrim për shembull deri në fund ata dhe ta shohim si funksionon Amerika deri në fund në këtë reprezentativitet. Me gërma jo fryma. Me lejoni të kundërshtoj. Edhe gërma edhe fryma. Ska dyja së bashku. Me lejoni të kundërshtoj. Jo, dhe gërma dhe fryma, se ata kanë një ligj, kanë një kushtetut, kanë institucione, ndjekin punën e tyre, votohet, fatkeqësia sigurisht që është nuk duhet të shkojë ngushtë, nuk duhet të shkojë. E mira është mos shkojë ngushtë, sepse kur shkon ngushtë, detyrimisht futen lojë institucionet. Por po shkojnë ngushtë, shkojnë ngushtë. Le të provojnë institucionet se si veprojnë. Nuk jam jurist, por nëse vetë amerikanët, shumë amerikanë, milion amerikanë janë shqetësuar se në gjykatë supreme çështja do të zgjidhet në mënyrë të njëjtshme, sepse janë njerëz. Nuk kuptoj si nuk jeni ju shqetësuar që kjo mund të ndodhë. Me atë përvojë juridike që kemi në sistem të ndërtuar. Sepse unë besoj përsëri prapë institucionit se ai mund të kenë propozimet e Trump, por propozimi i Trump nuk do të thotë detyrimisht që është njeriu i Trump. E kanë zgjedhur institucionet, është njeriu me që plotëson kushtet dhe kriteret për të qenë dhe në fund fare kur shkon atje është amerikan me patriotizmin e vet, me ndjenjën për institucionin, tipi dhe sigurisht që i rri dhe zbaton ligjin. Dhe s'pyet as për Trumpin, as për Biden. Po ka shumë raste dhe prandaj amerikanët. Po ky është paraqitim se shumë çështje që janë gjykuar në një mënyrë dekada më parë mund të përmbysen sot. Dhe nuk ka ndodhur ndonjëherë në 233 vjet të demokracisë amerikane që një president ka zgjedhur kaq shumë antar gjykatë supreme. Ju e dini mirë si të ndarë pushtetet, në të rast ka një konflikt të madhë interesi. Pushteti i presidentit, ekzekutivi dhe legislativi. Si me një senat, pra, me një senat, të themi, do të themi që demokratët sabotuan. Do duhet të themi që është gabim ligji amerikan. Jo, por nuk ka ndodhur në njëherë, po them. Po që do ndodhë të rëndonë. Si s'ka ndodhë në rrasi ligje e parashikon. Po që do ndodhë të rëndonë. Dhe se e ka ligje, jo në regu. Jo, kënditoj të bëjt të javë parazjedheve. Ndërkohë që Obama dhe shta bënde në 2016. Por e publikanë në vetë. Por ama më një, ka një gjë,
Në kontrol senatin ishin republikanët. Atyre nuk e lanë. Atyre le të qëndrim me dy faqe. Le të themi me dy faqe, po dhe demokratëve me dy faqe që kanë patjetër që ndonjë që donin ta zgjidhin 1960 politike. Paska nxituar ta zgjedh para zgjedhjeve, ndërkohë që gjitha mediat dhe sondazhet jepshin që ai humb me 14 pikë. Po prandaj pra donë të bëjnë si po zoi bënte gjyqtari në rast se do humbte me 14 pikë. Po Skënder ka një ka disa faktorë që çojnë të mendosh që gjykata supreme do të ishte në një do të ishte një trysni që do isha jo normale dhe që deri diku nuk është e tepërt ta them edhe u delegjitimua nga vet presidenti amerikan. Pse? E para gjatë fushatës kur u bë debati për gjyqtaren e gjykatës supreme e cila u shtua me nxitim natyrisht brenda ligjit, por me nxitim, sepse mund ishte më se logjike që të votonin më parë amerikanët dhe Kongresi dhe Senati i ri të merreshin me nominimin tjetër të Gjykatës Supreme, por që nuk ndodhi. Ju la, si të thuash, Senatit vjetër që të merrej me një gjë e cila edhe mund të priste. Dhe gjatë asaj periudhe ju kujtoj që presidenti Trump e ka thënë hapur, unë do ta zgjedh Amy Coney Barrett, sepse më duhet për zgjedhjet. Hapur. Dhe dy ditë para prapë votuan 65 milionë amerikanë. Dy ditë para zgjedhjeve. Dy ditë para zgjedhjeve u citua nga të gjitha mediat me audio dhe me video, duke i thënë popullit vet, ose ne fitojmë të martën, ose kur filluan të këndojnë turmat, faleminderit të gjykatës lartë. Pra, më fal. Do kujtoj edhe një gjë tjetër. Kemi precedentin e vitit 2000. 530 vota në Florida nuk pranuan rinumërim, por e mbyllën aty. Sepse ka shkuar shumë gjatë ky lloj disputi dhe ta mbyllim këtu. Pra, edhe aty gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, siç e tha me drejt Fatosi, është nga të vetmet raste ku ka vendosur një president pa e konsumuar gjithë procedurën ashtu siç duhet konsumohet, sepse Florida ishte kaq afër si votim, sa që ju e dini shumë mirë tani se keni marrë me komisionin zgjedhore edhe jeni dhe jurist, një rinumërim siç po flitet dhe këtu, Wisconsin, kush është logjika? 20.000 vota diferencë kanë kërkuar rinumërim. Normal e fare. Ka vinjë se lajmet ishin që në Wisconsin janë më shumë vota se sa votues. Ta që mu se disa të vërteta e lajme, por a ishte kjo lajme? A është pastaj fake news që nuk e di është fake news apo jo, rinumërimi nuk ka hiç. Rinumërimi jo, fal, nuk të pësem. Kjo do të mish, po sa i përket gjykatës lart. Unë për shembull dëgjova që gjykata e lartë ka delegjitimuar vetë zoti shtëpisë. Vetë zoti Grenell thotë që gjyqi im thotë që është i vdekur, aplikua për të marr formularin për votim me postë dhe ja dhan formularin. Formularin ata po ai ti mund të ke shkuar vota, po ai e ka ekzekutuar. Jo, ai ishte diu, po më i pabesueshëm pra. Citojmë edhe të fundit. Po kjo është tash i vësh ndyshim çdo gjë. Po se thot, po thot Grenë. Kjo që thot Skënderi, ka vitin 2000, ka dalë ky lajm apo jo? Apo jo. Është vërtet. Është një fakt interesant në arsye. Tani ti bëjmë të gjithë ti bëjmë të gjithë të rëndësishme. Trapi ka thënë 500 vota po prodhohen për tu hedhë 500. Atëherë ti bëjmë të gjithë të papërsuar gjykatës supreme në vitin 2000 që zgjodhi Bushin president, në arsyetimin e në fund kishte edhe ishënim, thoshte ky rast nuk duhet të shërbejë si president. Edhe vetë gjykata ishte ndërgjegjshme për vendimin e vet. Tani më mirë e vetmja dakordsi që mund gjejmë në këtë rast është që për gjëra që janë konform ligjit nuk ka vend që të fillojmë të diskutojmë është më mirë kështu apo mirë ashtu. Po që ligjore është e mirë mbaroi, përndryshe duhet ndryshuar ligji dhe s'kemi ç'bëjmë. Tani thjesht për po, për bisedën që kemi. Po. Në ka një gjë që për të thënë se çfarë roli ka media dhe politika në këto lloj raste. Në ka një gjë që për atë punë që kam bërë në Komisionin Qendror Zgjedhjeve do kisha dash të më kujtohej dhe do isha mburr me veten time, është fakti që vetëm kur un kam qenë kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhjeve, shqiptarët kanë numëruar votat nga televizori shtëpisë. Transparenca në kulm, risi nuk ka ndodhë para me, nuk ka për të ndodhë mas me. Këtu do jemi, do flasim prapë. Më falim për mungesë dhe modestisë. Ajo që u bë me kamerat ajo ishte kamerat online, unë kam kriju kushtet, jo, ka ndodhë vetëm në 2011 në ato zgjedhje që
që shqiptarët kanë numëruar nga shtëpia dhe në do kisha një gjë që do doja të kujtohesha, do ishte sa për të parë. Ndërkohë që për shkak të medias dhe politikës rrinë kujtohet se si nxorra jashtë atë Robin apo se si po këto se di parë të tjera të cilat ne kemi pas ne kemi komunikuar gjithmonë kur kemi qenë atje edhe kur kemi pas divergjenca në ndërmjet pjesë transmetimit. Po harroj pjesë transmetimit, se për pjesë transmetimit lutem se ka ka po i them që risia ishte transmetimi. A i shkret televizor dhe, ka të regu shumë gjërë. Dhe mundësia ishte e kryuar nga KQZ-ja që të nisje rezultatet online, ti kishe të gjitha me gjithë me tëra. Atër, me gjithë me shumë po fletë në kuadrin e një retired general tani. Por, pra, general kur vjen problemi. Ja, ideja është që sot kur i rikthesh pas 90 me të mirë ndjenës. Qa presioni ke pas atere, pra? Që ta krasën në më të që përshukojmë sot. Në fakt kam pas një fat që për shkak të një pishet nga natyra, për shkak të një programi të USAID-it kam pas një këshilltare amerikane që më rrinte aty saqë ishte më e madhe se unë moshë dhe personeli më thoshte mamaja e kryetarit. Kaq afër e kam pas. E cila në mënyrë të përsëritur më thoshte edhe jo vetëm mua, por edhe personelit që komisionet apo administratorët zgjedhor kur rezultatet janë kaq të ngushtë, konsiderohen survivor, konsiderohen mbijetues, në kufit e mbijetesës, sepse përplasja gjitha vjen tek komisionet. Dhe të vish një ditë bukur dhe të gjesh veten me shpinë rrethume me makinë blindume, me bodyguard dhe të tjerë, nuk është ferr në logjikë të fundit. Dhe kjo vjen për shkak të rezultateve të ngushta. Mirë po, ka një gjë tjetër që për kuriozitetin dhe të njerëzve, vota në kuti të gabuar, për shembull, ka qenë dhe më përpara. Është diskutuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe më përpara. Por Rama, se fati Ramës ishte që ka garu në tre zgjedhje njëri pas tjetrës. Ka, e katra, po, e katra ishte ajo. Pra, në dy raste më përpara, kishte pas një diferencë mi gati 25.000 vota. Dhe 25.000 vota në diferencë nuk kishte më vlerë pasaj të hyje votave në kutit gabuar. Po kur jemi 10 vota? Kur vajti me 10, që ishte, si tush, fati jona, aq vajti, në moment që ne kishim për të administruar, atëherë, dhe të rëmishtë e erdi puna që ti rikthesh votës. Jo, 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 këtu ka një gjë tjetër. E lejmë këtë moment. Po jo, e lëmë, e lëmë, e lëmë. A bim ajo shumë e shumë e shumëtuar. Ajo shumë e shumëtuar si në gjarë. E lëmë për të gjo, nuk ka problem. E lëmë për të gjo. Desha të them se çfarë ndodh në radhë parë kur nga diferencat e mëdha kalon në diferencat e ngushta. Dhe kur vjen këto diferencat e ngushta, fillon pastaj vën në veprim, hapet doja dhe futet, shtohet presioni dhe futet sistemi në provë. A që vërtet është kjo, sa që trajtimi për votën në kuti të gabuar, mas rastit tim, është futur në ligj. Nuk ishte në ligj e trajtuar specifikisht për para, është sot. Në basë ati rasti, u detyruan ta fusin në ligjë. Oke, vetëm që të rikthejmë në njarën... Hapë dhe precedencë ligjore të mëtutë. Si që ajo e hapis kutive 2 vjetë më herë, në 2009. Për shumë, edhe atërë rezultati ishte i ngushtë. Për shumë... Edhe atërë ishte super i ngushtë, vajti 70 me 70. 70. Një herë su hapën, një herë u hapën. Se su hapën kutit? Në falë, një herë su hapën dhe nuk hapëshin o hapë kutit, o largohë. Po, jo pra se nuk është kjo. Janë në raste që nuk i gjajnë njëra tjetërës. E më mirë të është digjo, nuanca në gjësë të duhet. Po, jo, nuk i gjajnë. Nuk i gjajnë. Politika në dyrë dhe i gjajnë. Pastaj, pëse shkut kërkut votat kutin e gabuar? Rinumëroj gjithë Tiranës e është 10 vota, kaq? është shumë afër. Atere, ka një problem. Rinumëroj. Ka një problem dhe të themë se s'ka si të lëbërë. Jo, dhe për të gërë. Të themë se si është. Se i hymë kotë të shish Ligjërisht, po pra, detajet që bëjnë diferencën. Tani, ligjërisht, që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të bëjë një veprimtari të tillë, nuk vepron me iniciativë, vepron me ankim. Pala që bën ankimin, të jetë detyruar të i përgjigjesh ankimit. Askush nuk deshin numërime, fjalë. Nuk e kërkuan. Ata që e kërkuan, morën përgjigjet. Ata që se kërkuan, s'kishin si ta merrin. Po, nëse me që përkasin, është zgjedhjet në Amerikë dhe erdhëm të këzidën tona, ajo që nesë se kemi bërë dot, derim sot, dhe që është një emergjensë,
për shoqërinë tonë është edukimi civik i qytetarit. Amerikanët mësohen gjatë gjithë jetës së tyre të shërbejnë në juri si gjyqtar në këto komisionet e zgjedhjeve. Kështu që ta ndjekim ndërkohë një zhvillim, një breaking news i minutës së fundit, Joe Biden është duke folur,